Ishte këto disa informacione besoj të rëndësishme, jo vetëm për kënaqur syrin me qytete të bukura, por edhe për të kuptuar edhe njëherë tjetër se ku do të zhvillohet Europiani 2020-s. Por rikthehemi tek tema tona, tek analiza dhe këtë radhë jemi tek ekonomia, na bashkohet gazetari ekonomist Angelo Aruni. Mirëmëngjes Angelo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Angelo, le ta nisim me diçka që nuk e kishim planifikuar më herët, me optimizmin që u vret nga Banka e Shqipërisë, mos gabojmë, ishte kronika e cila hapte edicionet e ditës djeshme. Ti ishe kujdesur për këtë. Çfarë është më rëndësi lajmi këtu? Atëherë, e rëndësishme është që besimi i bizneseve dhe vetë qytetarëve në ekonomi, të paktën sipas sondazheve që bën Banka e Shqipërisë, është rritur, që do të thotë pas 6 muajsh ku duket se kishim cekur atë pikën më të dobët, më të thellë të krizës shkaktuar nga COVID-19, kemi pasur 6 muaj ngritje dhe tashmë jemi në një nivel besimi për ekonominë që gjërat do të përmirësohen, që do të ketë shitje, që do të ketë kontrata, do të ketë porosi nga jashtë për eksportuesit, që do të ketë blerje të mëdha nga ana konsumatorëve. Jemi në këtë pikë që madje është edhe më lart se sa pranverën 2019. Pra, jemi përtej niveleve të krizës, madje edhe përtej asaj mini krize e cila kishte nisur që përpara edhe tërmetit. Pra, dhe cilat mendon se mund të jenë ato sektorë të cilat si thua do të rilulzojnë gjatë kësaj periudhe, se natyrisht kur vjen nga një krizë edhe ngritja është bie më tepër në sy, apo jo, mbas një pezullimi dhe të aktiviteteve për një kohë të gjatë, besoj që edhe një lloj optimizmi mbas është dhe një lloj perceptimi që i bën mirë gjithmonë në ekonomisë. Deri përpara një muaji kishim sektorin e ndërtimit i cili ishte jo vetëm optimist, por më optimist se ç'kishte qenë ndonjëherë në sa raportonte Banka e Shqipërisë në gjithë, le të themi, kozgjatin që ishte ndërtuar kjo lloj ankete. Për shkak të jo vetëm të bumit të ndërtimeve, por edhe të krahut të mirë që i dha programi i rindërtimit duke shpërndar, le të themi, ritmet e punës midis shumë kompanive. Tashmë, ata sektorë të cilët ishin edhe goditur më shumë për shkak krizës, tregtia si pasojë e rënjes së konsumit një dhe sektori shërbimeve ku le të themi përfshihen gjërat jo esenciale, ato shërbime për të cilët qytetarët jo domosdoshmërisht kishin nevojë, si një masazh apo si një palë pushime, kur ndër anën tjetër ti të mungonin të ardhurat, tashmë kanë një farë pritshmërie, kanë një farë rifar gjallërimi dhe kryesojnë paktën për pjesën e majit atë rritjen optimiste. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe 1000 biznese më pak janë vënë re. Do të thotë që ose më saktë, cilat janë sektorët që janë prekur më shumë edhe këtu se atëherë sigurisht që pandemia ishte e pritshme që të kishte një numër në rënje të bizneseve. Faktikisht flasim për bizneset të cilët ose kanë kaluar në status pasiv ose janë mbyllur tërësisht. Kjo është diçka e cila do të provohet me kalimin e kohës. Pjesa më e madhe faktikisht e bizneseve të prekura çuditërisht i takojnë atyre me pronar apo bashkëpronar të huaj. Një rreth 408 të tilla, të cilat mund të duhen pak në numër, por kur e krahason me numrin total të bizneseve të huaja, se nuk është se kemi pafundësi të tillash, është një numër relativisht i madh. Ndërkohë që do t'i futemi sektorve, është sektori i ndërtimit i cili ka pasur një vrull, e thamë për shkak të ndërtimit, ndërsa sektorët të tjerë, siç mund të jenë shërbimet e klinikave apo shërbimet mjekësore, farmacit, janë po ashtu kanë marrë një dorë të mirë, një numër të madh biznes të shtapura së fundmi, së bashku edhe me shërbimet postare dhe ato korrieret, për shkak të tregtisë online. Këto kanë qenë bizneset të cilat janë referuar pozitivisht, ndërkohë që bizneset të cilat janë, le të themi, kanë një rënje të numrit të tyre, nisin që me tur operatorët, pjesa më e madhe e shërbimeve, tregtia kanë përshtypjen e kanë restorantet për shkak edhe masave kufizuese, faktit që një pjesë e madhe edhe të paktën deri në masat e fundit nuk kishin një ambient jashtëm ku të mund të akomodonin njerëzit edhe ishin detyruar mos ta kryenin veprimtarinë e tyre fare, si për baret ashtu edhe për restorantet. Pra, kemi thuajse 1100 tregtare më pak, 700 restorante më pak dhe pjesa tjetër shpërndahet midis turizmit dhe shërbimeve. Ne do flasim pak më vonë për kirurgjinë plastike me doktor Papën kur ta kemi këtu në studi, por kam përshtypjen shumë pak kanë bërë buzët. Ndërkohë që maska ishte e detyrueshme, nuk ka pasur një rënje në atë sektor. Ndoshta ishte një mundësi e mirë në këtë rast për edhe mos të dukur që ke bërë operacionin dhe për të kthyer pas një viti me maskë. Ja, e shikon. Kjo mund të jetë. Mirë, ndoshta. Ke mendje ajo mos ishte shkuar fare? Dhe pas ka qenë brillante, ndërkohë. Po, ka filluar ekskavatorët, si me çdo buldozerët, kanë përshtypjen ata, nuk e di sa quhen gjithashtu shkatruesit e tjerë, por aksioni nisi pra në Bregdet, çfarë është ndërtuar pa leje, do t'i çojë ata që e ndërtuan në burg dhe do të shkatrohet. Zoti Rama pa të lënë afat që ta shkatronin vet, por tani duhet ta bëjë shteti këtë gjë. Atëherë është një aksion i cili
nuk është i papërsëritur në territorin shqiptar, aq më pak në sezonin turistik. Ndodh kur ka nisur tashmë sezoni veror dhe sipas planifikimit të institucioneve pritet të përfundojë deri në 30 qershor, kjo nëse gjërat shkojnë mirë. Por flasim vetëm për prishjen e këtyre objekteve, të cilat variojnë për shembull 15 në Velipoj apo 30 në Ksamil, të cilat do të prishen sigurisht nga shteti nëse pronarët nuk ndërgjegjësohen në thonjza për të prishur vetë për të mos u përballur me pasoja. Por nga ana tjetër, problemi më i madh do të jetë largimi i inerteve, pra largimi i mbetjeve, i çimentos, të gjithë rrënojave që lë pas një ndërtesë të tillë, të cilat do duhet të largohet sipas kryeministrit nga vetë pronarët. Diçka e tillë rrezikon seriozisht paktën pamjen e sezonit veror për të mos thënë më pas me efektin që do të ketë tek turistët kur shohin një vit bregdetare të tillë. Qartë. Në fakt, fakti jo i mirë. Mua ky aksion nuk më thot shumë të reja. Më kujtohet tani jo me detaje, po qysh në kohën kur Berisha ka qenë kryeministër, po flas po shkojmë mbrapa 10 vjet, edhe më shumë që fillonte sezoni turistik, ne fillonin jo ca në himar, jo ca edhe shikonim gjithmonë ata pronarët që qanin rrotull këtyre godinave dhe gjithmonë ankoheshim për kohën kur. Jo se dikush thotë që hej, shiko, është okay të zaptosh. Në pritet madje unë do isha fare dakord për dërimin e fjalëve pronar, për këtë anë zaptues të gjërave që sutakojnë. Po nga ana tjetër, koha kur kjo bëhet mua më lë të dyshoj pak. Nuk e di. Ç'është mendoni ju? Po, dhe tek impakti pastaj që do të ketë tek turizmi, se ti e përmend. Po sepse ta kthesh atë ambient në gjendjen natyrale është shumë e vështirë, në mos thënë e pamundur dhe nëse ti shëm sa është dhe 8 qeshor, mendoj që gjatë sezonin turistik ajo prapë do duket gërdalla, ti sidoj që ti sillesh rrotull dhe kjo nuk është e mirë për turizmin sigurisht në përgjithësi. Çfarë ndikimi mund të ketë kjo, Angelos? Si mendon? Kemi parë edhe në të shkuarën fatikisht edhe ndikim ka pasur jo vetëm me prishjen e ndërtesave, siç mund të ishte një pjesë aksionit vazhdimi i lungomarrjes në Vlorë, i cili pati ndikim që në atë vit, le të themi bizneset e Orikumit, të radhimës deklaruan një numër relativisht më të vogël, thuajse 30% më pak të numrit të turistëve. Po kjo është në nënkundërshtrimin e pronarëve pasi të dhënat reale me ndikimin që kanë janë të vështira për të prodhuar. Ka pashtu raste të tjera kur bashkitë kanë nisur investimet në mënyrë të çuditshme në mes të sezonit veror për të ndërtuar një shëtitore, kur në fakt në atë momenti data 1 qershor duhet të gjente spaku gati. Kemi pashtu shumë biznese të cilat ende në këto ditë vazhdojnë edhe bëjnë punime për të përshtatur me sezonin veror. Pra jo çdo gjë ka përfunduar, dikush po bën një pishin, dikush po bën një saun. Pra breakdate në këtë moment kur supozohet që një numër i madh turistësh veçanërisht të huaj, të cilët vinë me paketat e para, early booking apo early worms që prenotojnë më herët, supozohet që të vinë shojnë Shqipërinë të qetë, të pa prekur le të themi nga numrat masiv të turistëve dhe shohin ndërtime në të katërt cepat e vendit. Mirë, në fakt kjo dhe mund të ishte shmangur natyrisht. Por shkojmë në një tjetër moment, edhe vizita e zotit Rama në Turqi është folur shumë për mundësinë ndoshta edhe të bashkëpunimit ekonomik, sidomos dhe për ngritjen e fabrikës vaksinash që pritet. Pak në kryeministri Rama e ka deklaruar disa herë, sidomos pas vizitës së tij në Turqi, pra që të ngrihet në Shqipëri. Sa realist duket ky veprim dhe mbi të gjitha çfarë do të sillte, çfarë rëndësie do të kishte për Shqipërinë kjo? Atëherë edhe në kronikat e dyshit dje ishte le të themi një krahasim pothuajse i tillë midis marrëveshjeve që bëhen midis Shqipërisë dhe Turqisë, të cilat duket sepse ecin përpara edhe për shkak të vullnetit politik nga dyja anët apo përfitimet ekonomik të ndërsjellë, sesa krahasuar me marrëdhëniet për shembull me nënshkrimet që bëhen midis Shqipërisë dhe Kosovës. Si nga njëra anë historia ka treguar që marrëveshje të tilla në momentin që ato deklarohen, siç mund të ishte Spitali Memorial i Fierit përpara 6 muajsh, mos gabohem, janë marrëveshje të cilat konkretizohen shumë shpejt dhe gjasat janë të tilla edhe për marrëveshje të nënshkruara së fundmi. Së pari me ndërtimin e fabrikës në thonjtë të vaksinave, ku janë 7 lloje vaksinash, jo vaksina për koronavirusin, le ta theksojmë, për vaksina të ndryshme të cilat hyjnë në punë, le të themi, për pjesën e segmentit shëndetësor apo janë të detyrueshme për pjesë popullsisë, të cilat të vinë në Shqipëri, ndoshta pranë Fierit për të krijuar një si qendër ekselence në shëndetësi sipas deklaratës përshtyp të dy liderëve apo udhëheqësve të dy vendeve. Nga ana tjetër është pjesa e marrëveshjes për dronët, të cilët do të monitorojnë hapësirën ajrore shqiptare, jo dronë
luftarak, por dronë të cilët supozohet të bëjnë, le të themi, kontrole, fotografime ajrore për të pasur një kontroll më të mirë si për pjesën e bujqësisë, si për pjesën e turizmit, zënies së hapësirave të tokave, ujësjelljes, kanalizimet, kanalet vaditse e me radhë një numër funksionesh të cilat mund të hynë në punë. Qartë, qartë. Pra, shihet se do të ketë një intensifikim ndoshta më tejshëm të marrëdhënieve ekonomike. Ka qenë transparente vizita e kryeministrit në Turqi? Është marrë vesh gjithçka që është bërë atje apo ka pasur edhe, po themi, takimet pa? Atëherë, ka pasur sigurisht takime me grupe interesi, është e njëjta gjë që ndodhet edhe pothuajse me takimet në vendet e Arabisë Saudite, që marrin një numër fotosh të cilat vijnë nga takimet me dy apo tre ministra, një numër ndoshta pak më të madh njoftimesh për shtyp midis çfarë u diskutua, por kur shohim pastaj nëpër foto që i kanë rrjetet sociale që ka edhe përfaqësues të tjerë, qoftë nga biznesi, qoftë nga edhe palat shtetërore, sigurisht që jo i gjithë informacioni transmetohet, por kjo është në të drejtë të dy vendeve për ta mbajtur apo për ta rezervuar për vete këto informacione. Nëse pash që ishin okay. Turqi, pra edhe ministri i turizmit, po pra, ministri i kulturës gjithashtu. Pra shumë përfaqësues të qeverisë shqiptare atje. Okay. Një elemente. Dakord, por Angelo, natyrisht ne jemi afër sezoni ka filluar tani më edhe pse për te faktit që jemi në ditë me shi dhe duket si e pamundur, por që jemi. Dhe flitet gjithmonë për mënyra të ndryshme të bërit turizëm dhe mund të flitet në Shqipëri për një turizëm alternativ apo jemi tek ai turizmi tradicional, ne mjafton të ngulim çadrën në buzdetit edhe të marrim rreze. Në fakt, nëse i referohemi shifrave të Instatit dhe fakti që një numër i madh turistësh, jo ata polak, jo ata nga Kosova apo Maqedonia që bëjnë pjesën kryesore të plazheve në Shqipëri, kemi turistët anglisë të cilët paktën deri në 2019-ën, për shkak se 2020-a pati atë veçoritë e tij, vinin për të bërë turizmin malor. Hiking apo trekking apo udhtim në shi igje, në disa raste edhe alpinizëm, disa maja të thepisura, por jo vetëm kaq. Kemi turizmin gastronomik i cili vini pjesë e madhe e italianëve, po ashtu edhe vendet nordike, të cilat jo nuk preferojnë vetëm plazhin, por duhet thënë që oferta në tërësi e Shqipërisë për turizmin alternativ dhe më pas për të futur tek turizmi aventurier është akoma e kufizuar, veçanërisht kur e krahasojmë me shtetet fqinje edhe rivale në turizëm, siç është Malizia apo Greqia. Është fakt që disa nga gjërat që mund të vësh re, për shembull, ka njerëz që vijnë nga Kina apo nga Gjermania, po ata nga Kina sidomos sepse është larg, për të bërë mountain biking në Shqipëri. Dhe janë disa supermarket ende të vogla, ti e the shumë mirë, pra që potenciali është shumë i madh, por ende supermarketet janë të vogla në fillimet e tyre, por që vinë njerëz nga Kina për të bërë malet e Shqipërisë me biçikletë, ndërkohë që ne jemi këtu, është interesante, për thënë më të paktën. Megjithatë, është hapur edhe aerodromi në Gjirokastër, që gjithashtu është parë si një mundësi shumë e mirë edhe për turizmin alternativ apo jo. Dhe le të themi është një aerodrom që ka një histori të vetën, ka thuajse 100 vjet në operim, 1929 mos gabohem, ka pasur qenë përdorur për udhëtime të brendshme dhe pse jo, krahas një turizmi, një xhiro që dikush mund të dojë të bëjë mbi qytetin e Gjirokastrës, mund të shërbejnë të ardhmen pse jo edhe si pikë lidhse midis qendrave të ndryshme të Shqipërisë. Dikush, një turist nga Kosova, mund të vijë të bëjë edhe një shëtitje mbi hapësirën ajrore të Shqipërisë, shohë territorin dhe plazhet nga poshtë për të zbritur në Sarandë dhe për të qenë shumë pranë më pas Sarandës për të bërë pushimet, për të zbritur në Gjirokastër për të shkuar më pas në Sarandë. Por kur e krahasojmë edhe me vendet e tjera, ka kaq, por ka edhe shumë herë më tepër. Duke nisur edhe për shembull turizmi blu apo turizmi i sporteve ujore, ne morëm një masë duke hequr TVSH-n apo duke zbritur TVSH-n e famshme për jatet luksoze apo për të gjitha pjesët tjetër të mjeteve lundruese në det. Nuk kemi parë të paktën deri në këto momente një investim i cili të reflektojë këtë lloj lehtësie në taksa, që do të thotë nuk kemi një qendër sportesh ujore siç mund të ketë në Budva apo siç mund të ketë në pjesë të ndryshme dhe të shumta të bregdetit të Greqisë. Mirë, duhet shumë për të bërë edhe këtë drejtim, por që gjithsesi kjo është gjendja dhe ne e komentojmë këtu në program. Faleminderit Angelo që ishe me ne sot. Të paktën nga ana e natyrës turizmit kemi qenë bekuar, kështu që kemi. Ato perëndime që pam vërtet janë të bukura. Faleminderit Angelo Aruni, me ne çdo të martë për të folur për temat e ekonomisë, zonja Zotrin.